Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studio emisionit Këndvështrim. Tashmë ka nisur sezon i ri dhe un kam të ftuar gazetarin Artur Nura për diskutuar lidhjen me zhvillimet e fundit, si dhe ato të pritshme gjatë këtij muaji shtator. Nura, mirë se erdhët në emision. Faleminderit për ftesë. Dhe Nura, do ta nisim me aksionin kundër informalitetit. Si e shihni ju atë? Në fakt, sigurisht shtatori ishte i pritur për aksione, por termi aksion është një term me memorin kolektive të shqiptarëve i lidhur me kulturën komuniste. Fakt sot të rinjtë, sot nuk besoj se e kanë këtë memorin kolektive e përmendin për filmat action që shohin, termin aksion. Kështu që sigurisht do të dëshiroja që edhe në artikulimin politik të kishte terma më civil, më europian, e sigurisht edhe më organik. Fakti që një pushtetit caktuar politik fton njerëzit të përballen me një aksion, mua më shqetëson, sigurisht. Do të ishte duke lexuar, duke qenë i vëmendshëm, pa qenë ekspert i ekonomisë apo i financave, por duke qenë gazetar me një histori të gjatë profesionale, kam dëshirën dhe vullnetin e mirë për të lexuar ekspertët dhe fushën për të kuptuar më shumë si qytetar në raport me çfarë po ndodh. Si mund ta titullojmë ndryshe këtë përveç sa aksion? Po, unë do doja që të mos kishte aksion, sepse termi aksion presupozon aktivitet dinamik dhe nuk presupozon aktivitet organik, që do thotë bëhen gjitha duke raportuar në raportin e forcave të nevojshme për të pasur një, me që po flasim për një ekonomi më rentabël, për të pasur më pak penalitete ndaj investitorit familjar, investitorit të biznesit e sigurisht dhe shtetit. Nuk do ishte e drejt fakti që ne e paralajmërojmë aksionin 2 muaj për para. Që do thot, në i term, po lexoja diku një person publik i cili e lexon dhe kjo është si kur t'i thuash atyre që kanë bërë evazion fiskal prej vitesh, mjaft më, tash i ka ardhur fundi, se pregatituni nuk do t'a bëni më se do digjeni në një term. Kurse duke lexuar ekspertët e fushës më rezulton që problematika mund të jetë për qytetarin e shoqërisë së mesme që mund të quhet, mund të jetë për shoqërinë e varfër penalizuese. Pse, unë dëgjova kryeministin që tha jo, nuk do të jetë qytetari i varfër dhe biznesi i vogël në qendrën e vëmendjes. Në fakt, ne po shohim që po verifikohen vetëm bar kafene, po verifikohen vetëm ushqimoret e vogla. Nuk kemi parë asë një moment të sakturur ku përshkojt në një biznes të madhë, një supermarket, të cilët përgjithsisht për të qënë sinqert, kush është konsumatori tyre, e di që janë mjaft të rregullt me kulturën fiskale. Në bizneset e supermarketeve nuk del kur pa faturën fiskale me vete. Kjo është gjë e verifikueshme nga të gjithë ata që janë konsumatorë të tyre. Me sa po kuptoj, po thoni që është pak aksion i njanshëm? Unë nuk thash i një anëshëm, unë thash që nuk duhet konceptuar si aksion, nuk duhet konceptuar si një lëvizje dinamike e shpejt, duhet konceptuar si një lëvizje dinamike organike, pa plane masash 2 mujore, do fillojmë shtator. Duhet filluar, shteti pa tjetër duhet formalizoj ekonomin, ka ekspert që thonë nuk është 50 me 50 në raport për Zoti Ben Malaj në televizionin tonë, thaj që raporti është ke 30 ekonomia informale dhe në raport me rajonin nuk jemi ke vëndet që ka ekonomin informale më të lartë, po jemi ke ata që i ka më të ullët. Zoti Malaj në televizionin tonë ju referua nevojës që ka shteti kundrejt një kulture fiskale liberale për të mos zgjidhur problem, për të lënë të zgjidhi vetë problematikën e vetë familja, ku i referohemi shtresave të varfër dhe shtresave të mesme, dhe sigurisht a i tha që në terminologjinë ekonomike njihen të fenomene dhe janë fenomene pozitive. Që që të kryosh një aksion kundrejt, unë dëgjova kryeministin që tha nuk do të penalizohet ekonomia e mesme dhe e vogën, pra biznesi i vogën, por a i madhe nuk e di ku, si që shtek. Unë të kujtoj për gjitha ta që në ndjekin, rastin e energjisë politike, e energjisë elektrike, duhet komplementuar vullneti kësaj qeverie, realizimi që ajo i bëri, pavarësisht se me aksion, i bëri formalizimit të energjisë elektrike në Shqipëri, nuk është formalizuar e gjithë përdorimi energjisë elektrike, por një pjesë e mirë, kasat e shtetit shqiptar janë mbushur më shumë, po ai më kujtohet kryeministri që tha janë ata që e paguajnë pensionistët.
Në fakt, ne, në memorien kolektive, mbajmë mund persona të cilët ishin familjar, nevojtar, që kishin lidhur dritat për shkak të një nevoje të fëmijës, apo tjetër që përfunduan pas hekurave. Për një shifër, krejt modeste për çan ndodhë në Shqiprin tonë informale. Për 30.000 lek, kanë shkuar pas hekurave persona. Ndërkohë, nuk dëgjuam, pak të në vëmendjen kolektive, nuk erdhi një personazh që ishte përfaqësuesi i bizneseve të mëdha, atyre që ishin abuzuesit e mëdhenj, siç tha vetë kryeministri. Kështu që në këtë plan, qofse ne gazetarët nuk i zbuluam dot penalitetet që psoi biznesi i madh abuzues me energjinë elektrike, duhet të ishte zyra e kryeministrit që të na bënte me dije që po, ky biznes i madh nuk e kishte paguar kaq vite, e pagoi sot. Ose të na jepte me përqindje që kaq përqind e atyre që nuk paguanin dhe që po paguajnë janë përkasia e biznesit të madh. Dhe kaq përqind janë përkasia e njerëzve të lirë të varfër, se ne jemi shoqëri e varfër. Kështu që në këtë plan besoj që nuk do të doja dhe sigurisht e për shkak profesionit e lëshoj si apel për ata që po ideojnë se janë strada facendo, në fakt e kanë thënë edhe publikisht që grupi i punës që ndërtuar do mlidhet çdo javë, edhe do përshtas rregulla sipas edhe nevojave. Kështu që ata që merren këtë punë ta kanë parasysh që mos përsëritet rasti i energjisë elektrike, thash duhet komplimentuar. Njerëzit që e vjedhnin dhe nuk paguanin janë sot minimal. Ne që e paguanim edhe e përdornim ndihemi të respektuar nga politika e shtetit. Por në analizë të thellë, jo si qytetar, po si gazetar, më rezulton ajo që sapo thash. Artur, nuk ditë këtë bizneset më dha që u penalizuan pëse kishin vjedhur shtetin duke përdorur energjin, pasurin e gjithë se cilin për ne. Rikthemi tek nisma më e fundit, kundër informalitetit. A ishte në momentin e duhur, si pas jush? Po pra, ne për këtë po flasim. Duhet me më përpara si iniciativë kjo, apo? Këtë po flasim, informalitetin në ekonomi. Dhe i tashi dhe më thënë, unë po interpretoja që duhet të realizuar, askush nuk mund tjetë kundërta, nuk do isha dakord me atë që thot ish kryeministri zoti Berisha në profilin e tij në Facebook se përgjithsisht zoti Berisha del para Partisë Demokratike me qendrim publike. Është një lloj politikani informal, është një politikan freelance në një mënyrë që del para partisë së tij. Ai nuk është më kryetari i partisë, është lider historik i saj, sigurisht do t'i sugjeroja të respektonte anën formale të problematikës. Të priste të dali partia, a i ka mekanizme për të kujtuar për të një që kur duhet dali, dhe pas taj dali Zoti Berisha dhe t'japim mendimin e ti individual, se del individualisht. Zoti Berisha i quajti ata që kanë byllur dyqanet, i dimensionoj si qëndrestar kundër këti aksione. Një politikan, unë besoj, nuk duhet dal kundër formalizimit të ekonomisë e një vënde. Një politikan duhet punoj, sigurisht mund mos jetë dakord të kritikoj mënyrën si që po e bëjmë ne si qytetarë të lirë këtij vendi apo si gazetarë të lirë këtij vendi, si po bëhet nga qeveria, po të dalësh në favor të atyre që shmangin detyrimet ndaj shtetit, unë besoj që këtë nuk duhet ta bëjë një politikan. Siç e bën Berisha pak në formën e tij freelance. Kalojmë politikë, ka patur zhvillime kohët e fundit. Është akuzuar zoti Meta për një aferë korruptive në lidhje me Cezën. Po, sigurisht, unë edhe në fillim të emisionit dhe thamë së bashku dhe para se fillon e emision, me sa duket aksionet nuk do t'jen vetëm në kampin administrativ të problematikës, po do t'jen edhe në kampin politik. Nga të gjithë studiosit e politikës, thuhet që në politik nuk ndodhin kur gjëra të rastësisht. Sigurisht ka një shkak, i cili është i konsideruar për të ndodhur, dhe sigurisht ka një problematikë që duhet ndodhë për të krijuar një raport forcash nevojshme. Në këtë rast, në analizë të përgjithshme politike, me sa duket shumica qeverisë nuk i ka raportet, do të thënë ka mbaruar muaji i mjaltit. Dhe tashmë ka filluar jeta normale dhe normale që ka dhe ftoje. Edhe në jetën familjare, biologjike, ka ngritje ulje. Jo më në jetët familjare, po, në më thënë familjare, biologjike, politike, mos ketë ngritje dhe ulje. Dhe me sa duket, edhe në këtë rast ka. Por nuk besoj që do të kemi zhvillimet të modelit radikal, që do të thotë të kemi prishje të koalicionit të përë, dhe prishje të liderve kryesor, zotit Rama dhe zotit Meta, e qështë që është delikate.
sepse Zoti Meta dhe partia e tij ka marrë një pushtet shumë të rëndësishëm që nga koha në cilën Rama ishte në opozitë dhe synonte që Zotin Meta, kolegun e tij dhe partinë e tij politike, të mos e kishte pengesë. Sot është duke qeverisur për një zgjedhje krejt racionale, sipas meje të drejtë, është duke qeverisur vendin në koalicion me këtë parti e cila është rritur që nga periudha kur Rama mendonte ta ekzekutonte politikisht. Ka një rritje të pamenduar më parë. Besoj që edhe të pamenduar nga vetë leadershipi i kësaj partie, mjafton të referohesh faktit që në parlament ka një parlamentar që nuk ka mbushur moshën për të qenë e tillë. Domethënë në sensin e dur të historisë politike të vendit. Që edhe ata vetë nuk e kanë pritur këtë rezultat të edhe në zgjedhjet politike, po edhe në zgjedhjet lokale, cilat në vendet të caktuara demonstruan dhe problematikat e koalicionit, siç ishte rasti i Pokradecit. Pra i mendoni që shkaku është ky? Unë besoj që shkaku është politik. Nuk e di në analizë të problematikës mund të jetë shkak politik i dimensionit global. Shqipërisi kërkohet të luftoj krimin, të luftoj korrupsionin. Kroacia u fut në Bashkimin Evropian pasi çoi pas hekurave një kryeministër, i cili kishte tekaluar ligjin dhe kishte abuzuar me të. Dhe kjo kërkesë vazhdueshme për gjitha vendet që inspirojnë të jenë pjesë e Bashkimit Evropian është edhe në Shqipëri. Mekanizmat për ta bërë këto janë mekanizma zyrtar. Kemi dëgjuar ambasadorët e Bashkimit Evropian, delegacionin e Komisionit Evropian në Shqipëri, ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, edhe të tjerë që i kanë kërkuar klasës politike para zgjedhjeve të bëjë një rishikim të vetes në pasqyrën e drejtësisë, që do thotë mos ketë të inkriminuar në instrumentat administrativo politik të shtetit. Me sa duket, gjërat nuk kanë zhvilluar si pas aktorit lokal deri ai sa ata kanë kërkuar. Dhe unë jam i bindur që presioni tyre nuk kanë mbaruar këtë deklaratat publike të ambasadorëve, por ka qenë në mënyrë informale, ka qenë në mënyrë zyrtare private, do më thënë pa u bërë publike, në italisht thuhet ufficiosa dhe jo ufficiale, do më thënë jo zyrtarisht, dalin po nga zyrat, vinë vullnete politike po nga zyrat e SBA-s edhe të Bashkimit Evropian, por nuk bëhen publike. Vinë në mënyrë jo formale, pra, në mënyrë informale, po nga institucionet formale. Kështu që unë besoj që gjitha këto krijojnë një presion të caktuar ndaj pushtetit sot. Dhe mund të preken edhe lider të rëndësishëm nga ky presion, siç është edhe rasti i Zotit Meta. Sa dhe si Zoti Meta i ka përballuar histori të ngjashme dhe më përpara, ndaj ne duhet jemi të vëmendshëm për pasi. Si e parashikoni sa herë? Po unë nuk besoj që do të kemi vërtetim të kësaj akuze mediatike, pavarësisht se vjen nga element juridik si akuzë, avokati i shtetit në një proces. Avokati i qeverisë në fund. Avokati i shtetit, qeveria e shtetit. Po, nuk mund ta ngatrojmë. Pastaj kur flasim për pushtetin është tjetër gjë. Kështu që unë nuk besoj që ne do të kemi, por sa unë kam koncepte juridike. Domethënë, këtu ka një deklaratë për një instrument i ndërtuar në mënyrë të shpejtë për të kryer një funksion dhe për të qarkulluar ca para dhe del që ky person që ka drejtuar këtë institucion, këtë kompani, paska kërkuar lek nga investitori i ti, sepse duhet paguaj edhe në ndorë. Fenomen histori e njohur në Ballkan, jo vetëm në Shqipëri. Dhe paska përmendur si pas, akoma nuk është vërtetuar, dhe një ish kryeministër. Unë jam i sigur që kjo gjë juridikisht nuk do të vërtetohet. Nëse do të përdoret politikisht sa duhet dhe si duhet, duhet kemi një opozit si pas me më solide, jo me një zë freelance më vete dhe me një zë zyrtar të dobët. Duhet kemi një opozit të sigurt në vetë vete me vizion për të bindur shqiptarët pse duhet rikthyer në pushtet, me një lloj morali edhe ajo vetë më të pasën ndaj kësaj që po flasim, për dekriminalizimin e politikës, se ne e dim që historitë e edhe nuk janë shumë të largë të historitë e qeverisë demokratike, sot të drejtoj nga një ish ministër partia demokratike, cili duhet bëj një transparentës kurajoze me publikun, është artikuluar për probleme ligjore,
zoti Basha, duhet bëj një ballafaqim me publikun për të thënë nuk janë gjëra, nuk e meriton penalitetet, jo juridike, por politike me elektoratin, e pastaj sigurisht që ai do të bindë. Unë shoh që ka shqetësime ndaj qeverisë sotme tek njerëzit me cilët unë komunikoj për ditë, komunikoj zyrtarisht nëpërmjet ekranit apo individualisht me ta, por nuk shohin alternativën e duhur në opozitë. Kanë mjaft rezerva ka shi opozitës sotme. Me që përmëtët dekriminalizimin, ka patur një ngjarje në Laç, ku është vënë pranga një nga deputetët e Partisë Socialiste, zoti Armando Prenga. Si e komentoni ju të zhvillimin? Kjo politikisht nuk ne paktën për sa nga momenti që unë u nisa nga Tirana, duke ndjekur kanalin tim, a një report, raportet e drejtë për së drejtit të gazetarit tonë Arsen Rusta dhe deklaratën e avokatit të deputetit në fjalë, më rezulton që nuk kemi akoma dënda juridike për gjë. Ka fashe theme, ka një organizim policor mjaft hermetik për të pasur dëna edhe duhet mirë kuptuar, sepse kanë bëjmë me një deputet, kanë frikë një nesër pa nësi do dalin gjëra, dhe po e menagjojnë në mënyrë teknike profesionale, besoj unë, pas taj do dalin informacionën, ndoshta kur ne të jemi në transmitim, kanë dalin informacionën, por besoj që këtu duhet të lexova deklaratën e zotit Basha, nga pikpamja formale e drejt, por duke lexuar politikisht dhe si qytetar të dy qëndrimet, kemi një qëndrim si ai cilë, se sot zoti Berisha për zotin Rama të kryeministrit në profilin e tij në Facebook, ai thotë që me qeverisjen tonë, kusht e kalon ligjin, përfundon pas hekura. Qoftë deputet, qoftë ministër, qoftë çfarë do. Kështu që zoti Rama parimisht është i pastër me realitetin atyre që i kanë votuar. Ne duhet jemi të vëmendshëm, të shohim reagimet. Historia besoj që ka konotacion politik, përsa është bërë me dje nga raportimet që vinë direkt nga Kurbini. Një familje cilja ishte marrë një kohë gjatë me peshkim, ju i qëtë licenca për ta marrë një familje tjetër të licenë peshkimi, që është rastis të jetë me të njëtë mbiemër me deputete. Kështu që kjo ka abuzim politik, besoj unë, të modelit lokal. Kështu që përgjësia e modelit qëndror relativizohet. Këtë duhet ta lexojë dhe opozita. Besoj që duhet ta lexojmë mirë, se opozita duhet të di që elektorati sot është me një shkollë 25 vjeçare në politikën pluraliste. Ka 25 vjet që po i ndjek padet. Basha është i ri, kurse elektorati është më i vjetër se Basha. Kështu që kërkohet nga opozita më shumë vizion, më shumë vendosmëri, më shumë dialog me njerëzit, komunikimit drejt për drejt me elektoratin dhe sigurisht të japë alternativa dhe zgjidhjes. Vendimora, po bën 2 vjet nga qeverisja Rama. Mbaj mend që në bisedën e parshme më ke thënë që ende nuk është koha për të bërë një analizë. Tashmë që janë bërë 2 vjet, çfarë mund të themi për qeverinë Rama? Po sigurisht që ka arritje, ne ju referuam një arritje, siç është formalizimi në tregun e energjisë elektrike. Në gjitha raportet ndërkombëtare, energjia elektrike shikohet si një motor i rëndësishëm i ekonomisë, edhe kur ajo çalon, është një problem i madh për shoqërinë, për shtetin sigurisht. Ka një sukses ke sistemi energjisë. Nuk jam ekspert i fushës për të hyrë zëmzë dhe për të parë, që si që la shohin kretë normal, ekspertët e fushës dhe problematikat që ajo kase. Asgjë nuk është e përsosur. Por kjo duhet komplimentuar. Vullneti kryesisht i kryeministrit, dhe nuk besoj gjithë majorancës, për të ndërtuar, për të bërë raportin e individit me shtetin më lojal, më të sinqert, është një element për të përgëzuar në këndvështrimin tim personal. Por sigurisht që edhe aty ka problematika cilat duhet i themi publikisht dhe duhet i të bëjmë ata që po i ndërtojmë, duke filluar nga kryeministri të reflektoj se duhet. Për shumë, unë e dëgjoj në vazhdimësi kryeministri që thotë të shtet ligjor. Shumë dakord, parimisht për gjithë. Por shtet ligjor kishim dhe në periudën e diktaturës, ku respektoj ligje. Ne pas viteve 90, filluam të artikulonim publikisht dhe veçanërisht politikanët jo shtet ligjor, po shteti i së drejtës. Që do thotë, shteti sigurisht duhet të ndërtoj ligje elastike, duke respektuar dhe disa të drejta që shkojnë ndesh me intereset e ti financiare. Të drejta të cilat
janë tashmë ndërkombëtarisht të njohura, prandaj ne kemi zgjedhur modelin oksidental të ndërtimit të shtetit. Në fakt Shqipëria ka zgjedhur është organizimi shtetëror i parë pas rënies perandorisë që ka zgjedhur modelin oksidental të shtetit. Dhe duhet të ishte edhe në këtë rast modeli oksidental. Pra, ti duhet të mendosh për interesin e shtetit, duhet mendosh për të vendosur autoritetin e shtetit kundrejt qytetarit, por këtë duhet ta bësh me disa limite. Duke respektuar se ti kur shkon i pret energjinë elektrike një familje të varfër, ti ke disa standarde të drejtës njeriu që e drejta për të jetuar është e drejtë e pakundështueshme, është e garantuar dhe e garantuar nga shteti. Kur ai vë për të kuruar fëmijën, pra ka të drejtën natyrore për të garantuar jetën. Kështu që janë ca gjëra që besoj që janë te kaluar në këtë rast. Besoj që duhet t'i reflektoj veçanërisht kryeministit se unë e lexoj në titull personal këtë vullnet të kryeministit ton për të vendosur autoritetin e shtetit. Vetëm me shof me problematika. Më thonë do ishte shumë mirë që të kujtohet të flasi për shtetin e së drejtës dhe pastaj për shtetin ligjor. Se janë dy koncepte që nuk janë e njëjta gjë. Shtet ligjor kishte edhe diktaturë, e thash. Ndërkohë që kur ndërtojmë shtet, nuk duhet ndërtuar kaos, shoqëri kaotike. Duhet ndërtuar shoqëri me rregulla të gjërave. Rregullat respektojnë ca standarde. Siç janë standardet e modelit perëndimor, e drejta e jetës, e drejta për të pasur shëndetësinë në momentet vështira, falëndrimin për të pasur mënyrën e arsimit, e drejta për të pasur për të qenë i lirë, për të zgjedhur ku të jetosh, si do të jetosh. Janë disa standarde që sot në një shoqëri si kjo jone që dëshiron të shkojë në Europë, nuk duhen harruar. Nëse kalojmë analizën në rrafsh ministrisë, cilat kanë qenë më suksesshme dhe cilat jo sipas jush? Së di, kjo është në fakt një element shumë i vështirë që do më duhej që para se të vija në transmetim të kisha investuar për perceptimin tuaj si gazetar. Unë mund t'jap një perceptim shumë përgjithshëm për gjon, elementet më të rëndësishme me cilë janë këto të drejta themelore që ne folëm, është arsimi, është shëndetësia, është ministria e brendshme shumë e rëndësishme, sepse ne e shohim shtetin, e kemi parë historikisht për fatkeq shtetin si kundërshtar. Shteti nuk duhet parë si kundërshtar, shteti duhet parë si partner. Dhe ne e kemi ngatruar përgjithsisht pushtetin me shtetin. Ne duhet dim si qytetarë të ndajmë pushtetin nga shteti. Shteti jemi edhe ne. Sepse ne qoftë paguajm taksa, i paguajm këto taksa ndaj instrumentave administrativ për të na ofruar një shërbim. Dhe kur qytetarët mua personalisht, unë them, e kam thënë në emisionet e mia do ta them vazhdimisht, policia e shtetit është një instrument i rëndësishëm i konceptit me shtetin. Ai duhet ndërtuar në mënyrën më të mirë të mundshme për të qenë në shërbim të shoqërisë. Sepse një nevojë të bie, mendja të shkon ke policia për të marrë ndihmë. Nuk ka ku të shkojë tjetër. Siç është fjala e urtë që thot kur dhëm dhëmbi gjua shkon aty. Në momentin që ty të dhëm dhëmbi shkon ke policia. Nëse nuk e ke numrin celular të policisë, gjen një mënyrë për të komunikuar me policinë e shtetit. Kështu që me këto 4-5 ministri thelbësore, unë besoj që është bërë diçka. Është një sfidë e madhe. Nuk është kollaj, por nga pikpamja estetike... Ka patur akuza në lidhje me trafikun e drogës? Ti po flet për akuza për ministrin, në fakt unë po flas për ministrit, për punën, dhe ju referova jo rastësisht policisë. Për shembull, mbaj mend kam lexuar në mënyrë racionale pas aksionit të Lazaratit, autoriteti policisë shtetit u rrit në maksimum. Pastaj, për fatkeq, për arsye kriminale, për arsye nuk i kemi të ditur akoma, u bë një atentat mu në zemër të Tiranës. Një personazh publik i rëndësishëm që sigurisht e dëmtoi autoritetin e shtetit tek qytetari. Dhe ne nuk kemi akoma rezultatin e policisë shtetit për të ditur se kush e vrau bankierin. Është një tronditje e madhe për autoritetin e policisë së shtetit. Një element duke referuar Lazaratit, ngritja që unë kam lexuar profesionalisht e autoritetit të policisë, edhe në sajt të punës së kësaj qeverie e cila futi standarde europiane policinë e shtetit, siç ishin zonjat pjesë e këtij instrumenti të rëndësishëm të shtetit, e zbutën raportin qytetar-policë. Nuk ishte apo oficer policia aq i rëndë më, se sigurisht natyra apo zoti e ka bërë zonjën me role të caktuara femrën. Kjo ishte një dimension shumë pozitiv. Janë më estetik sot.
policia e shtetit. Nuk shef, shef gjithmonë më pak mbi një moshë të caktuar, bark madh, sy kuq, që i kemi pas parë, ne si gazetarë lexonim realitetin siç ishte, përpara. Përpara kësaj qeverie. Këto janë gjëra për të konfirmuar, por besoj që politikisht ka një gabim të madh të kësaj qeverie në raport me rolin e policisë shtetit, duke referuar analizës nga Lazarati, cili është në analizë politike sigurisht. Është zgjedhja e gabuar që u bë në raport me konceptet europiane të edhe më shumë se Europa, amerikane, shtetet caktuara të Amerikës po e konsiderojnë një lloj legalizimi të disa drogave. E dim shumë mirë kush është i profesionit mjeku, një pjesë e drogave përdoren në shëndetësi. Kanë disa qëllime të caktuara. Cannabis sativa që është kryefjala e luftës sot të shtetit, të policisë së shtetit nga ajo që bëjnë individ apo organizme kriminal që e mbjellin dhe duan ta shesin, ta përdorin në mënyrë ilegale dhe gjithë të ardhurat të fitojnë vetë, mund të me një larkpamësi politike mund të konsiderohen ndryshe. Se u sulmua Lazarati, tashmë po dalin mini Lazarat gjithandej. Pra këtu duhet një refleksion me vizion. Kam përshtypjen se këtu jeni me një linjë me deputetin Kokdhima. Po deputeti Kokdhima nga zërat e fundit të kësaj linje. Edhe kam përshtypjen se nuk e njeh mirë deri në fund linjën. Ta kjo është një filozofi krejt e vjetër, po them në konceptin europian, sigurisht nuk është e kudo ndodhur, po është koncepti e antiprohibicionizmit, që në gjithë analizën edhe psikologjike, psikoanalitike të gjës, edhe me fëmijët po ta marrësh, fëmija është interesuar të shkojë tek gjëja që është ndaluar. Qofse i vije një fëmije një kuti të mbyllur me 10 gdryn, edhe i tuf lekësh, më një anë do të shkojë te kutia, ti je i sigurt. Gjëja e ndaluar tërheq më shumë vëmendje. Tu ka dhe një element tjetër racional. Ky trek bëhet fjalë për miliarda euro që kanë qenë në qarkullim dhe nuk janë më. Edhe në territorin shqiptar. Pik tranziti ka qenë, tashmë nga pik tranziti është bërë dhe prodhuese e cannabis sativa, është një trek i kudo ndodhur në Europë, në SBA. Dhe është kudo një trek informal. Që çfarë do thotë informal? Se po flasim për ekonominë informale. Informal do thotë ky është një nevojë për shoqëri. Nuk mund ta shmangësh. Kështu ka pas qenë edhe alkooli, kështu ka pas qenë edhe kafja. Sot shoqëria njerëzore ka evoluar dhe i ka legalizuar këto droga të lehta, siç është alkooli e siç është kafja. Tash ky është një 3 miliarda eurosh. Dhe këto miliarda i qarkullojnë grupe jo shtetërore, grupe kriminale. Është një pasuri e jashtëzakonshme. Dhe duke qenë informal, nuk ka as rregulla. Duke mos qenë shtetëror, pra, nuk ka as rregull. Shteti nuk e di ku ekziston. Nuk e di si ekziston. Dhe këto janë dhe abuzive. Përderisa nuk ka shtet në këto trek, janë dhe abuzive. Vendos më i forti. Historia mafias kjo është, një lloj antishteti. Tash ti nuk mund ta lë me luftë frontale. Gjithë ky përdorimi i policisë, gjithë ky investim i parave të taksa paguesve shqiptar për këto prishjen e parcelave pa fund, që nuk po mbaron, edhe sipas meje nuk do të mbarojë. Sepse do t'i prishin, diku ato do ndërtojnë, një vend tjetër, ky treg do mbijetoj. E ka treguar historia njerëzore, e ka treguar historia që e njohin mirë gjithë shqiptarët e alkoolit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur e përdorte mafia dhe kur e përdor shteti. Të gjitha këto, ky shifra nuk më kujtohet saktë, por është miliarda euro ky treg, pse të mos mendoj shteti të legalizojë. E para, këto miliarda të marrin përqindjen e vetë shtetit, të çojnë në investime për shkolla, spitale, rrugë, tek nevojat që ka sistemi energjisë elektrike përpara, tek nevojat që ka shoqëria, që kjo shifër e madhe parash të shkojë në interes të shoqërisë. Dhe e dyta, ka një element do të jetë treg formal. Nuk do të ketë më abuzime, se thuhet për gjithë që vdesin nga përdorimi i drogës, thuhet mbi dozë. Asnjëri nuk e vërteton dot nëse ka qenë mbi dozë apo në vend që ai krimineli, ai mafiozi, në vend që të shesi drogë të pastër, ka futur një element tjetër për të fituar ato para për cilat donte ti kishte në xhep. Kur është formale, kur shkon në farmaci ta marrësh, kam kontroll, kur ti do shkosh detyrimisht në farmaci ta marrësh, ke përgjegjësinë e mjekut profesional që do t'a japi përdorimin, nuk do ta tekalosh përdorimin, është si cigare. Kur blen një paketë cigare, shkruhet cigaria, merr jetë. Ka detyrim ligjor ta bëj ai. Megjithatë njerëzit të pinë cigare. Hajde tash i ndalojmë me cigare. Do thon, besoj që këtu ka çaluar
politik bërja e kësaj qeveria dhe sigurisht ministris në konceptin e saj. Por thash, e rriti autoritetin e shtetit, lufta me Lazaratin i cila ishte një trek informal, i zyrtarizuar dhe i pranuar nga palët deri në momentin që kjo qeveri mori vendimi politik për të mos e lejuar, që duhet komplementuar, askush tjetër s'kishte guxuar ta bënte. Dhe nga ai moment, sot, policia e shtetit harxhon përditëpara që çon trupat e saj për të prishur një parcelë apo ku e diun çfarë. Dhe unë besoj, parimisht nuk e di qofshë e gabuar koha që do vi do ta vërtetoj, nuk do ja dal dot. Sepse ky trek ka ekzistuar dhe do të ekzistoj, vetëm se do të rrisi vlerën financiare këtij malli, përderisa do bëhet më i vështirë tregtimi i tij. Dhe abuzimet në të, do vdesin më shumë njerëz, do thuhet mbi dos, në fakt mund të ketë lloj-lloj gjërash brenda. Faktorë të tjerë, domethënë. Ai do nuk e kontrollon njeri. Njeriu është abuziv në genin e tij, se po të ishte njeriu altruist, do kishte funksionuar teoria socialiste, barazi për gjithë gjë e bukur. Po është njeriu i ndërtuar i tillë që në embrion që nuk funksionon ajo, ndaj duhet gjetur një mënyrë tjetër. Edhe për këtë besoj që duhet një vullnet politik i vendosur për të kaluar barierën e irracionale të zgjidhjes problemit. Duhet menduar zgjidhja e problemit në embrion. Duhet zgjidhje radikale. Nuk luftohet, nuk ka për ta anjektuar, do më thëmë për ta zeruar tregun e drogave Shqipëria. Nuk e ka zeruar asë një vënd, e vëndet më zhvilluar. Duhet menduar, ka praktika dhe përëndimore, në Itali është një grupi madhë deputetës dhe senatorës, që po i kërkojnë qeverisë italiane votimin e ligjit që kanabis sativa të përdoret për kura të caktuara që unë nuk jam mjek, nuk i di, po që në shëndetësi njihen. Kalim tek pjesa e fundit e analizës së zotit Nura, është pikërisht opozita e cila ka paralajmëruar protestën në vazhdim. Po, i paralajmëroi zoti Basha para pushimeve në shtator. Dhe në fakt i është referuar edhe sot në deklaratën e tij protestës. Thashë, sigurisht protesta është dimensioni më demokratik i një shoqërie, askush nuk mund të jetë kundër, bile as kryeministri nuk duhet të jetë kundër, e as kundërshtarët e opozitës, kundërshtarët politik nuk duhet të jenë kundër, por për ta bërë funksionale një strategji politike, unë thash që unë do i sugjeroja Partisë Demokratike, si qytetar i lirë i këtij vendi, si ndjekës 25 vjeçar mund të themi i politikë bërjes pluraliste në Shqipëri, që të kishte ndërtuar një raport më sinqert me elektoratin. Si mund ndërtohet? Analizën brenda Partisë Demokratike nuk e kam bërë mirë. Kam folur në vazhdimsi, do e bëjmë, do bëjmë zgjedhjen dhe nuk kemi një analizë. Nuk kemi përgjegjësitë atyre që ishin në ka premtuar në vazhdim, kam përshtypjen, ose do të ketë ka 2 vjet që nuk janë në pushtet, apo jo. 2 vjet nuk e ka bërë. Që për të qenë i sinqert, për të qenë bindës me elektoratin, se elektorati ka pak në njësi. 2 vjetë nuk janë shumë në politikë, janë pak. Që duke pranuar gabime që janë bërë, duke vendosur pikat në bijit e kata që i kanë bërë, në brënda Partisë Demokratike, dhe duke dalë me një strategji, ne i dëgjojmë vazhdimisht që akuzojnë për një punë X të gabuar të Ministrisë Shëndetësisë, X të gabuar të Ministrisë Transporteve, por përgjithsisht harrojnë të japin dëzgjidhen, si duhet ishte ndryshe. Pra, edhe ku flasim për janë kundër, aksioni qeverisë për informalitetin, më mënyrën si po bëhet, duhet dalin thonë si duhet bërë. Dhe para se dalin thonë si duhet bërë, duhet kërkojnë ndjesë pse e kanë lejuar të jetë në këtë nivel, se nuk u bë tani në këtë nivel, ka qënë në këtë nivel, dhe kam përgjegjësi politike Partia Demokratike që qeverisi për 8 vite, dhe mundësisht pasi ta duhet i kishte bërë analizën e brëndshme, ti kishte vënë pikën mbi i përgjegjësi, ti kishte thënë ti ke këtë përgjegjësi, edhe këtë ta bënë në mënyrë transparente me publikun, që publiku të reflektojë për ta votuar, se kështu pastaj ne do votojmë vetëm për inat të atij që është në pushtet, nuk do ketë asgjë të re. Zoti Basha është një brez i ri, i shkolluar në Perëndim, duhet sjellë një model të ri, po solli model në Vjetër, nuk do t'i bindi dot shqiptarët. Jo për të dalin protestë, dalin vetëm militantët, një shifër e caktuar që nuk ndryshon asgjë,
Asgjë, vetëm do ruaj pozitat në atyre që po drejtojmë formalisht sot në PD dhe nuk do bindi më shumë se sa PD-ja. Në fakt, në rrjetet sociale po artikulohet një tezë të qeverisjes PS-PD duke shmangur LSI-n. Sa e mund shmangur kjo situatë? Thash, unë e thash në fillim përgjigjen negative për këtë gjë, e thash në fillim bisedës kur folën për rastin e akuzës që i bëhet zotin Meda, dhe unë nuk besoj të thash që do kemi penalitete. Që nuk del jashtë kësaj teorie konspirative, po që është artikuluar publikisht në mënyrë të vazhdueshme. Unë besoj që ne të dy liderat kryesor të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste nuk i kemi aqë elastik. E shof që e përjetojnë në mënyrë në vjetër pozicionin e njëri tjetrit. Nuk solo një model 3 kundështar, por gentleman. Në takimet politike, në takimet diplomatike, në takimet publike, jemi për balë, japim dorë njëri tjetrit, në sigurisht bajmë qëndrimet tona politike. Unë nuk i shof, nuk e shof, atë zotin Basha, ta te kaloj një gjë të tillë, pra tjetë modeli i politikanit europian, por nuk është përvarë zotin Rama që ta te kaloj një gjë të tillë, pra më duket pa mundur kjo. Se janë ata që vendosin, ti e di shumë mirë, edhe ata që në ndjeke ndoshën më mirë zënë e gjë, në partit tona politike vendos njëshi. Ili nuk e shot të mundur, nuk besoj se e bëjnë do të një gjë të tillë, që e mendojnë, nuk është se nuk e mendojnë, e duket qartë, që si që lexuan problematikat midis LSI-s, zotit Meta dhe zotit Rama, në mënyrë politike nuk kemi asgjë të faktuar, përsa lexojmë nga jo që shikohet në publik, dhe performancën e zotit Basha. Nuk e shovim ta te kaloj këtë gjë, edhe kur e pysin, reagon në mënyrë nervoze, sikur ka zotin Rama për balë. Nuk besoj se është klasa jonë politike në gjendje për të bërë tekalime të tilla. Nëmërë ishte kënajsi që të kisha. Në ndërë i përftes. Kënajsi që u riktheva të këtë lishikusit e Adrianet. Sigurisht. Të gjitha ta kujtojmë bashkëpunimin me ta në përmjet të ekran. Kemi qenë dikur i pranishtë. Në të nërmjet. Të ndërgjual të shikues, kjo ishte këndvështrim për sot. Ishim me gazetarin Artur Nura në një analizë të ngjarjeve të fundit si dhe të zhvillimeve të pritshme. Unë le takim sërish në mision e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.